është shumë e lehtë ta thyesh zemrën e një femre. Merr pak pa kujdesi dhe e përzihen atë me doza harrese. Pret pak që këto dyja të shkrihen me njëra tjetrën dhe më pas, në vend të tharmit, i shton pak arrogancë. Aty këtu, i hedhë si për ndonjë fjalë të pamenduar, ndonjë flirt apo shikim provokues me dikë tjetër. Dhe të gjithën e vullos me bërtitje, të përzedhura me kujdes nga arsenali, sulmi është mbrojtje më e mirë. Nuk duhet asgjë më shumë. Gjëratimta, por të vrashta e therse, sepse një zemër e dashuruar është e brisht, e bukur dhe e brisht. Nuk mund tjetë ndryshe, sepse vetëm një e tilë mund dashuroj qmendurisht dhe pahile. Është ky një shënim i shkurtër i krye personazhit tim Zoja Z, atëherë kur është ndjerë e dëshpëruar, është gënyer nga gjitha të meshkuj që i kanë premtuar lumturinë e dashurinë e në fund i kanë thyer zemër. E tash që kam edhe një shënim tjetër, kur ajo thyet përsëri për kësaj herë, jo nga meshkujt, thyet nga bota, nga realiteti, nga i dëshpërimi që ndjen në momentin kur shikon atë edicionin qendror të larmeve dhe e kupton që është e kurthuar me gjithë të tjerët. Pra ajo thot, unë besoj. Besoj si një ditë do të jemi vërtet të lirë nga dëshpërimi ynë, të lirë nga frika, nga skamja, nga mosbesimi, të lirë nga udhëhesit që na marrin për të mirëqenë, nga pasanikët e pasuruar shpejt e pa asnjë konsiderat për jetën e tjetrit, të lirë edhe nga marrëzitë tona. Besoj si një ditë e ardhmja do të jetë më e bukur këtu e jo në një vend tjetër. Besoj. Besoj e megjithatë e di që vetëm besimi nuk mjafton. Albatros Regja e zonja dhe zotrinj më elegant se kur, të falenderoj që jenë program. Për emisionin tonë. E meritoj, po më lejo të komplimentoj me të vërtet, je veshur shumë bukur dhe të ri, e gjithë kjo ambient të ri, me gjithë elegancën, por edhe mënyrën që ti zgjodhe të na sjellësh këtu, dy pjesë të shkruar nga ti, pikërisht brishtësia dhe besoj. Të kam djekur, Albatros, të kam djekur shumë në këtë kohë kur gjithmonë e më tepër rrjetet sociale po na imponohen. Unë hap diçka dhe në TikTok më dalin intervistat e tua. Në Instagram, në YouTube, në ato videot e shkurtra, shorts, jeti duke folur për të bukurën, për marrëdhënien, për dashurinë, për jetën, për eksistencializmin. Pra, çfarë është sot një shkrimtar në rrjetet sociale? Është produkti kohës vetë, është produkti kohës ku jeton. Se cili artist duhet jetë pasyrim i asaj që ka për dhe vetës. Nuk është artisti dikush që rrinë në Olimpë dhe është e realitetin. Gjëja kryesore që unë e mbaj men nga fakultetin, nga akademia arteve, është që arti vdes në momentin kër artisti shkëputet për i popullit vetë. Edhe unë gjithmonë dëshoj të jem aty ku janë njerëzit, të bashkëndjejit, të bëjmë pjesë atyre marrëzive, të cilat ne na imponohen. Kjo është realiteti, shumë gjëra na imponohen, me kalimin e kohës bën pjesë jona, kur bën pjesë jona, pastaj nuk mund të jetojmë pa, nuk mund të jetojmë pa to. Kjo është realiteti i jetuarit sot. Kjo është edhe një ndër arsyet në fakt që ti je shumë aktiv në daljet tënde në media dhe unë të dëgjoj që ti të flasësh për çfarë do lloj teme. Je një opinionist shumë i mirë në fakt, duhet të thënë kjo gjë. Nuk është që un jam do shta shumë i veçantë kuptimin ose që gushtot je kështu i ashtu, unë thjesht përpiqem që ta liroj veten nga barjerat. Janë shumë barjerat cilat ne na imponohen, prapo e them, kjo realitet ti imponon atë barjera, do t'jesh i kujdeshëm në çdo hap, ke frikë të mos ke skuptohesh, ke frikë që dikush mund t'i përdor ato kundër teje, e pa fund gjëra. Edhe këto na kurthojnë brenda vetës. Edhe unë dua që të çlirohem nga ato. Dhe kur më jep një mundësi për të folur, unë thjesht e them ato që unë e mendoj, ato që është ngjizur brenda meje prej asaj që ka shoh, që kam lexuar, që kam parë, edhe mendoj që kjo botë do ishte shumë më mirë sikur ne të guxojmë më tepër. Thotë unë nëse ka diçka të veçantë të unë është kjo, unë përpiqem të jem i guximshëm, sepse guximi kushton, guximi. E vërtet. Unë kam një pyetje për ty. Ti mendon që nëpërmjet artit ne në fakt duhet të përqafojmë romanticizmin, të bukurën e jetës, një botë të ndrash, një dashuri si në pralla, apo në fakt nëpërmjet artit ne duhet të kemi këtë guxim që ti sapo përmende për t'i thënë të vërtetat, aq fuqishëm, aq brutalisht sa në fakt asnjë tjetër përveç artistit nuk mund t'i bëj. Po, por artisti në njëjtën kohë duhet t'jap guxim
publikut vet, që dhe cëndroj pak. Kjo ëndra është ajo që ne na jep energji për të jetuar. Se nëse ne e shohim realitetin për ashtu që farë vërtet realiteti është, ne dukurajomi dhe Zoti kur e ka kriju njeriun, i ka dhënë filtra. Për shkak ne e shohim natyrën me ngjyra. Nëse pyetni fizikan, të ngjyrat nuk ekzistojnë. Mm-hmm. Të ngjyrat janë iluzione. Nëse i thua qielli është i kaltër, thotë është iluzion. Natyra na i ka dhënë këto filtra për të parë realitetin. Po, duhet ju dhënë njerëzve, duhet ju dhënë njerëzve guximin, duhet inkurajoj guximin për të shprehë, për ta parë ashtu si apo në njëtin kohë edhe pak çmenduri për të ndrruar, sepse nëse nuk e ndrojmë që një ditë mund të bëhet më mirë, që ne kemi të drejtë të jetojmë ndryshe, që mund të jetojmë më mirë, atëherë pse po e krijon? Kam një pyetje shumë të thjeshtë, jam në pushime, do zgjedhësh të lexosh diçka nga rryma romanticizmit apo Michel Houellebecq-un? Lexo ato për çka shpirti ka nevojë. Kur je, unë gjithmonë ju them njerëz, kjo është sikur puna e kur do të dëgjosh një muzikë, kur je i trishtuar, të shkon një lloj muzike tjetër. Kur ndjen e kështu shpërthim energjie, të shkon një muzikë tjetër. Shpirti e kërkon ato që i duhet. Njeriu nuk duhet, një artist i vërtet, këtë e ka modele dhe këtë duhet transmetuar te njerëzit, nuk duhet të jemi pengi skemave. Duhet kështu, duhet ashtu. Njeriu duhet të shkojë atë që... Let it be. Kjo është më e bukur, nuk ka, unë për veten time ka momente kur konsumoj gjërat më banale, sepse më duhet pikrisht ajo në atë moment. Mirë, ju uroj mirëseardhjen te publikut, se filluam në këtë dialog me njëri tjetrin pa i thënë mirëseardhje të dashur miq. Jemi drejt për së drejti në ekranin e Top Channel në episodin e 90 të programit Artkan. Të këtij programi ku sigurisht kryeqendra është imazhi, por më pëlqeu shumë që në një bashkëbisedim, në fakt që kemi patur më herët Albatros, ti më ke bërë të ditur që fjala mund të lidhet shumë mirë me imazhin. Dhe është një shkrimtar italian që e ka eksploruar këtë gjë apo jo? Po, është një shkrimtar italian, fatkesisht unë emrat italian e kam vështirë ti mbohimën. Ai ka bashkëpunuar me artist të artit grafik dhe ka bërë një koleksion, disa koleksione të jashtëzakonshme të rrëfimeve, të cilat ilustrohen me një pikturë, me një grafik, varësisht se si e ka parë artisti. Ka pas raste kur artistët e artit pamor kanë punuar diçka dhe ai pastaj e ka krijuar rrëfimin. Është një gjë që unë e besoj shumë, është që artistët punojnë veçma se cili në atë zanatin e vetë, të shkruarit është një lloj zanati, piktura është një lloj zanati. Por art bëhet në momentin kur ajo përfshihet në të përgjithshmen. Mm-hmm. Edhe arti më i kompletuar kur të gjithë artistët kanë diçka aty, dhe për shkakun kjo është arsye pse filmi shpërthen mbi të gjithë, sepse e përmbledh aty shkrimtarin i cili kryen rrëfimin, regjisorin i cili jep një tërësi, aktorin, piktorin, kështu një tërësi artistësh që angazhohen për atë gjë. Dhe unë para pandemisë fillova se bisedat me kolegë të artit pamor që të punojmë diçka të përbashkët. Edhe mendoj që vitin e ardhshëm mbase do e nxjerrë, do një koleksion rrëfimesh. Perfekt. Të cilat sillen rreth një teme bosht, në bashkëpunim me kolegë të artit pamor. Unë mendoj që arti pamor është si një femër e bukur. Mm-hmm. Asnjëherë nuk e shën njëjt. Edhe ti që shkruan kaq shumë për femrat, e thën nga ti që shkruan kaq shumë për gratë dhe për vajzat, e besoj. Kur je i dashuruar, kur je i dashuruar, ajo është femra më e bukur ose është çuni më i pashëm. Dhe gjithmonë do hesh, sa herë të atakosh, do shosh diçka të re, do të thoni dimension të ri të bukurisë, edhe piktura e mirë, skulptura e mirë, këtë fuqi e ka. Ti ke një pikturë të preferuar? Ose një artist? E kam unë një pikturë, më ka punuar një piktor i ri, nga Vlora, Harilla Ibrahimi, nuk shumë i do, mm-hmm. edhe aje është furnizuar nga vepra ime Edith, nga romani im Edith, dhe e ka hedhë në ngjyrë, në vaj, këtë personaj, a mënyrën se si aje ka parë personajën tim. Dhe ata e kam kështu si... Po, kopertinën e librit të radhës, besoj që do zgjedhësh një pikturë me shumë kujdes, se unë jam kurioze ta shoh. Një ide që ja vlenta. Albatros Rexhaj, falenderoj shumë që erdhe në program. Një kënaqësi veçante, do të mirëpres sërish, se është hera e parë dhe sigurisht që nuk do jetë e fundit.
Falendesh. Mirë, të ftoj po ashtu të ndjekim një insert. Të dashur miq, kësaj herë do të ndalemi tek celebrities apo ata të famshmit me shumë yje, të cilët ndërkombëtarisht kanë një dobësi, që është arti pamor. Jay-Z, Beyoncé, Barbara Streisand, Leonardo DiCaprio, Kanye West, të tjerë edhe Ed Sheeran së fundmi, do të na prezantojnë se cilat janë dobësitë e tyre në botën e koleksionit dhe artistët e tyre të preferuar. E shihemi së bashku këtë insert dhe rikthehemi pas pak. Nga moda tek ato më pak të njohura, shijet e të famshmëve kanë pasur një efekt të madh nëpër galeri apo muze. Jay-Z e ka bërë publike listën e tij të dëshirave dhe artistëve të preferuar. Pasi ka vendosur prirjet e tij artistike ndaj muzikës disa herë, ai ka përfshirë të gjitha emrat, që nga Michelangelo dhe Rembrandt te Jeff Koons, Basquiat e George Condo. Ai gjithashtu zbuloi se Damien Hirst kishte bërë një tablo të mbushur me flutura të quajtura Beat Life Cheat Death, frymzuar nga një prej teksteve të tij. Jo ndryshe nga gama e personazheve që ai ka luajtur, Leonardo DiCaprio do t'ju befasoj duke prodhuar një dokumentar në Netflix për një artist polak që askush nuk e ka dëgjuar më herët. Në vitin 2013 ai pozoi për artisten Elizabeth Payton dhe portreti i tij arriti më shumë se 2 fishin e vlerësimit, duke u shitur për më shumë se 1 milion dollar në ankand. Ambientalisti përkushtuar ka organizuar gjithashtu ankande për të mbledhur para për fondacionin e tij. Kanye West ka porositur George Condo të krijojë albumin e tij të artit dhe madje ka bërë artistin të pikturojë me dorë një çantë Hermes Birkin për Kim Kardashian. Me ritmin që po shkon, Kanye West mund të jetë i gatshëm të financojë një muze për dredhin e tij të radhës për shtyp. Barbara Streisand koleksionon nga pasioni. Ajo kohët e fundit i tha Associated Press se bëri turneun e saj më të fundit vetëm për të kursyer para e për të blerë një modiliani. Në vitin 2015, aktoria fituese çmimit Oscar la trashëgim një pikturë 8 metra të gjatë nga John Singer Sargent në Muzeun e Artit të Los Angelesit, ku ajo shërbeu si administratore që nga vitit 2007 deri në 2014. Ajo e bleu veprën në një shitje private në vitin 2002. Ellen DeGeneres njihet si kohezive me thellësim breslënëse dhe vëmendje ndaj detajeve. Komedianja shpreson të demokratizoj tregun e artit dhe zotron një sër veprash që të shkaktojnë zili, nga Diego Giacometti, Catherine Willis dhe deri tek veprat e Andy Warhol. Në vitin 2015, një grup koleksioni nga Oprah Winfrey u nxor në ankand. Por ajo njihet më së shumti në botën e artit për një fitim prej 62 milion dollarësh, kur dërgoi në mënyrë anonime portretin e plot të Gustav Klimt në ankand në vitin 2016 dhe ku arriti vlerën e 150 milion dollarëve. Sir Elton John, pasi përshkruhet se ka një galeri arti të projektuar nga Austin Powers, nuk është i turpshëm të tregoj artin që do dhe i pëlqen fotografia. Në vitin 2016, John i dërgoi Sotheby's një vepër nga Andy Warhol dhe Jean-Michel Basquiat. Vepra pa titull mbante një vlerësim të lartë prej 1.1 milion dollarësh, por arriti të shitej në vetëm 935 mijë dollar. Pa diskutim, artistet e preferuara të Madonnas janë Frida Kahlo dhe Tamara de Lempicka. Këngëtarja ka vepra të shumta nga të dy artistet, por fakti që ajo është aq shumë e lidhur me pikturën e Frida Kahlo, My Bird, vitit 1932, saqë refuzoi kërkesat e rrepta të Institutit të Arteve të Detroitit për ta shfaqur atë në ekspozitën e tyre për artistët meksikan, megjithëse disa vite më vonë ja huazoi për pak kohë Tate Museum. Steve Martin është një koleksionist mjaft serioz, saqë ka bërë një intervistë për Arkivin e Artit Amerikan dhe Qendrën për Historinë e Koleksionit në Amerikë, që do të publikohet pas vdekjes. Ai bleu punë direkt nga indieri Gray Foy dhe shkroi një artikull të dashur në New York Times rreth takimit me të. Ai ka qenë gjithashtu një nga nxitësit kryesor të piktorit kanadez të grupit të 7 Lauren Harris. Martin i dha 1 milion dollar bibliotekës Hannington për të përfituar koleksionin e saj të artit amerikan. Gjithashtu si dramaturg ai shkroi një pjesë rreth takimit midis Picasso's dhe Einsteinit në një bar. Ed Sheeran na ka treguar portretin e tij nga David Hockney, pjesë e ekspozitës që artisti mbajti në LA Louvre. Ai gjithashtu zbuloi në emisionin radiofonik të BBC-s Desert Island Discs se është fan si madh i artistit Harlan Miller.
për këtyre të dashur miq, pas këtij inserti ku ju njohët me disa nga pasionet më të çuditshme dhe më të bukura të këtyre yjeve që shpesh i dëgjojmë të shkëlqejnë patjetër në të gjitha fushat e tyre, në muzikë, në kinematografi, por kësaj herë ju treguam një dobësi të bukur të tyre, siç është Arti Pamor. Un kam kënaqësinë të uroj mirëseardhjen të ftuarit Genti Gjykolës kësaj herë. Mirëserdhë sërish. Mirëseri gjeta jeton. Kënaqësitë të kem. Kisha një koment në fakt për atë çka pam, duke se gjithmonë më tepër bota arti po përzihet, por nëse i pyesim të gjithë për një objektiv, mbase është që për shembull dikush ket një Modigliani, një Monde, një lloj sikurse Barbara Streisand tha që i bëra gjithë turneun vetëm për të kursyer para për të bler një Modigliani. Është vërtet, por jo e çuditshme, është domethënë një zgjatim i të gjithë botës krijuese të gjithë artisti, një këngëtare si Madonna, do një piktore dhe një artiste si Frida Kahlo, është më së kuptueshme që janë njerëz me sensitivitet të lartë, e kuptojnë botën artistike, e kuptojnë botën e shprehjes nëpërmjet një gjuhe tjetër, dhe natyrisht Arti Pamor sot është bërë një nga, si thua, investimet më madhore dhe më serioze të gjithë njerëzve të cilët edhe krijojnë dhe kanë mundësi që ta shprehin veten edhe nëpërmjet shijes tyre. Një person kur vishet, tregon se çfarë shije ka. Po ashtu dhe një person cili koleksionon, tregon se çfarë shije ka nëpërmjet objekteve që do të zgjasin edhe po si ai ose ajo të mos jetë. Trashëgimi, ashtu sikur se i kanë lënë një pjesë në muze apo tjetër, familjarëve të tyre, ndërkohë që Madonën e kanë pikturuar shumë autor, shumë piktor, por unë dua të veçoj sidomos një portretizim të saj që i ka bërë Mynt, me të vërtet fantastik. Unë e kam parë në një muzeum në Vjenë, ja u sugjeroj dhe juve, Madonna e ti është shumë e kapur. Mirë, personazhet e botës së sotme janë si mbretë Andy Warhol, pastaj me Marilyn Monroe, por të gjithë personazhet e botës artit kanë zëvendësuar, si thua, në një farë mënyrë edhe botën e religjionit, e cila ishte fokusi kryesor ose të aristokracisë asaj kohe. Mbretërit dhe mbretëreshat ishin gjithmonë fokusi, nëse shkojmë zbresim poshtë në shekuj, ishin personazhet të cilët kapeshin më së shumti. Ndërkohë sot bota e artit e spektaklit, njerëzit me kontribute të shquara në fushën e artit janë ata të cilët janë mbretërit dhe mbretëreshat e botës së sotme në cilën neve jemi. Ka ndryshuar kohët. Kështu që kohët kanë ndryshuar, njerëzit i kanë. Çdo kush mund të bëhet i famshëm për 15 minuta. Edhe për më shumë, edhe për më shumë në rastin e Madonës. Jo, mjafton thjesht 15 minuta që të bësh i famshëm, pastaj nëse do të dish ta mbash këtë famë është tjetër gjë. Të pyesim ato të Big Brotherit, më. Shumë bukur ethe. E jashtëzakonshme fenomeni Big Brother, po, e vërtet në kohën që jetojmë asgjë s'ka të jashtëzakonshme. Do të fillojmë me veprën e parë të dashur miq që kemi zgjedhur për t'ju ofertuar. Bëhet fjalë për Jakub Kerajn nëpërmjet thesit kësaj vepre vaj në karton 21.5 dhe 35.5 cm janë veprat e saj. E viteve 80 mos gaboj, po mund t'i dhe më e hershme nga diskutimi që ne kishim në studio, propozoj me çmimin fillestar 5000 euro, një vepër që i përket koleksionit familjes Keraj e trashëguar, pra po flisim për trashëgimin. Për Kerajn kemi folur dhe herë tjetër në program, madje dhe e kemi shitur nëpërmjet një peizazhi të shkodrës së tij të dashur, një shkodrë që nuk e gjej më, një shkodrë që ai e pikturoi ashtu sikur se jetoi përgjatë gjithë kohës, sepse ai ishte një piktor që i përkiti shkodrës. Ka studiuar në Shën Peterburg, në Institutin Riepin, ku madje edhe dynu do të ti mbaheshin në dekanatin e Në zyrën e dekanit, një zgjedhje shumë rastëse nga gjithë ata student, pse pikërisht Keraj, me një talent jashtëzakonshëm Jakub Keraj, shpeshherë ka portretizuar jetën e shkodrës në cilën ai ka jetuar, ka kaluar pjesën, sigurisht pjesën më të madhe të jetës, ka krijuar familje, ka rritur fëmijët e tjera si këto, dhe ja, ku e kemi sot, nëpërmjet një tabloje që na vjen, sigurisht nga pjesa e malsisë së madhe dhe më konkretisht nga thethi. Ju po shihoni në këtë moment me detaje. Genti, çfarë ke për t'i thënë publikut për këtë tablo? Jakub Keraj është padyshim një nga emrat më të mëdhej të pikturës shqiptare të gjithë shekullit 20, edhe kjo është e padiskutueshme dhe natyrisht është pranuar nga të gjithë. Është produkti i shkollës më të hershme të liceut artistik që neve kemi të formuar në shtetin shqiptar. Zënës i Abdurrahim Buzës, i Nejmeddin Sajmit, i Gurimadit, e Kacelit vjetër, dhe ishte një personazh i cili nga mosha 18 vjeçare, në mos gaboj, apo po 18 më duket, në 51-shin më duket se shkoi në Shën Petersburg ku ndenjë për 6 vjet dhe është kthyer nga 57-58 këtu me idenë se pak pasi të hapej instituti i lartë i artit, do të shkonte të punonte.
nuk e thirrën. Është e padiskutueshme që ai është një nga piktorët më sensibël dhe më virtuoz. Është nuk është rasti këtu për të diskutuar për çështjen e Jakub Kerajt ose për si thua staturën e tij. Çështja është që ta dinë koleksionistët se çfarë blejnë kur blejnë një piktor si Jakub Keraj. Unë mendoj se pavarësisht se donat kanë ardhur nga familja, piktura kam iden se është pak më e hershme, po ndoshta për shkak edhe se për i mungon data, por mendoj se mund të jetë viteve 70, e shikoj nga ajo vjetërsia e kartonit, e shikoj nga të gjitha ato komponentet e tjera, e shikoj nga ngjyra vet që mund të jetë. Ai vdiq në moshën 54 vjeçare në vitin 87, kështu që domethënë me Kerajin ka dy gjëra shumë të sigurta. Është emri një, është edhe periudha kur ai mbylli të gjithë krimtarinë e tij që është brenda një periudhe, po ka prodhuar pak. Fatkeqësisht. Dhe fatkeqësisht ai ishte si thua është një lloj kishte një lloj fatkeqësie që ishte me gjitha rrethanat gjeopolitike, nuk ka absolutisht asnjë lloj dyshimi për talentin e tij të jashtëzakonshëm dhe për virtuozitetin e tij. Dhe kur flasim për virtuozitet, duhet kuptojmë që nëpërmjet një penelate, 3-4 prekjeve, ai arrinte të jepte me një direktësi dhe me një forcë emocionale të madhe të gjitha ato të cilëve të duheshin 3-4 orë për të bërë dhe për të mos arritur kurrë me të njëjtin emocion dhe intensitet. Kjo është virtuozitet, kjo është përthyrje e dritës në bojë. Këtë ai e kapte dhe natyrisht i mjaftonte disa penelata, siç është kjo, se kjo është skicë për një bocet, dhe piktura ishte e lindur me Jakupin, dhe Jakupi kishte lindur për të pikturuar. Dhe kjo ishte gjëja që e bënte në mënyrë të padiskutueshme, në mënyrë më të mirë të mundshme. Ishte një zë shumë i veçantë dhe mendoj se ka qenë edhe një lloj kështu viktime e fatkeqësisë si thosh e fatkeqësive gjeopolitike të asaj kohe. Ai të periudhës kur jetoi. Po, u kthye nga Rusia. Dhe në vitin që u hap, si thosh, Instituti i Lartë i Arteve, neve u pre marrëdhëniet me Rusinë. Dhe çdo gjë që vinte nga Rusia kërkoi një lloj dyshim. Shihemi një lloj dyshimi dhe u la me një anë. Duke u lënë me një anë, ky ishte edhe në Shkodër dhe filloi nguton të më njohështe nga një lloj fryme e re e cila nuk e pranonte këtë lloj pikture si pas një shkolle që duket shumë qartë, sidomos në portretet e ti, a njifet si portretisti jashtëzakonshëm, për të kapur gjithë gjendjen emocionale dhe për të treguar për te gjendjes teknike, taktike aty në atë moment, po për të kapur edhe në dimensionet të tjera personajin të cilin pikturonte. Por në të njëtë një gjë, a i pikturonte me thellësi emocionale edhe pejsajin. Kështu që pejsajet e ti janë emocionale nga pikpamja piktorike, po edhe nga pikpamja kromatike. Po të shikosh a i me 3-4 njyra, a i ti vinin pa pritma, si shte kështu si një lojë sinfonie që i vinte Beethoven të kokë. I lindur për këtë profesion, i lindur për këtë krimtari. Të falenderoj, Genti, mund të ndrojmë veprën, pra, sa po prezentuam Jakub Kerajn, të dashur miq, të njohur si një portretist, duhet thënë, si një njeri portreteve të thjeshta, të pa poza, e kemi prezentuar mbajmont në programe dhe në përmjet saldatorit të ti, një njeri që u përkushtua qytetit të ti të dashur Shkodrës, jetoj aty, thash, kryoj familje, rriti fëmijët dhe pa dyshim e pikturoj deri në fund dhe dashuroj deri në fund qytetin e ti, dokumentues, duhet thënë një Shkodrë që nuk ekziston më dhe që ne mund ta kemi vetëm në përmjet veprave të Jakub Kerajt, një vepër shumë rrallë, ne sa po e prezentuam thethin e ti, një vepër e vjetër, pak para se sigurisht vet autorit të mbyllë të sytë, sepse thamë që jetoj pak dhe për fat keq prodhoi pak. Kalojmë tek vepra tjetër, ja ku e kemi. Dhe ai pejsazh, më fal, për ta mbyllur, është i një zone të jashtëzakonshme, një bukuri të rrallë që kanë Alpet Shqiptare dhe gjeografia e Shqipërisë, kështu që thethi i kapur nga dora e Jakub Kerajt, nuk mund të bëhen dy në një, po ja që u bën në këtë pejsazh. Patjetër, unë njoftoj që ju të na telefononi apo të na shkruani në adresën tonë top.pikartkant për çfarë do lloj kërkesa apo oferte që keni. Jemi tashmë tek autori i radhës, Shpëtim Kërçova, mes gjetheve quhet kjo tablo shumë e bukur, vajnë kanavac, 105 dhe 100 janë centimetrat e saj, viti 2018 e prezentuar me çmimin fillestar 1500 euro. Në fakt, ishin të ofertuara dy nga pejsazhet e mrekullueshme, në fakt jo pejsazhe, kjo ishte, këtë mund ta quajmë në gjinin e kompozimit, por ishte një kompozim tjetër shumë i bukur, por më tërhoi që shumë, nuk e di pse më vjen ndërmend kjo pikturë, lidh me, mos gaboj, me një ekspozitë, me ekspozitën e fundit të artistit, i cili jeton dhe punon në Tiranë, mjaft aktiv në skenën artistike brenda dhe jashtë vendit, fitues i çmimit të dytë në konkursin Onufri, Shpëtim Kërçovën mos gaboj e prezantojmë për herë të parë në program. Ka marrë pjesë sigurisht edhe në për konkurset të tjera për gjatë krimtarisë të ti, aktualisht është pedagog në Fakultetin Arteve të Bukura në Universitetin e Tiranës. Jakub po shihni këtë
zhytje mes gjelbërimit, mes zjetëve, në fakt e ka quajtur autori. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Kam fatin që shpëtimin ta njohëm drejt për drejti. Unë kam qenë kuratori i ekspozitës së ti, të prezentuar në imazhin e ftesës dhe të banerit me këtë pikturë. Kështu që në veprën e autorit, kjo është një pikturë që zë një vend veçantë. Shpëtimi është një piktori lindur edhe ai po ashtu, dhe në qoftë se do të kishim një lloj kështu paralelizmi midis dy pikturave që kaluam nga pejzazhi i Jakub Kerrajt tek nga thethi, nga jo bota makro e tij, kemi kaluar në botën mikro. Kemi kaluar nga bota makro si shikoi pejzazhi gjatë periudhës së realizmit dhe deri diku dhe modernizmit, për të kaluar tek se si shikohet sot peisazhi, bimësia, vegetacioni në një pikturë postmoderne, për kohët e sotme dhe të rrethuar nga problemet e sotme dhe ndërtuar nga teoria e artit për atë çka shohim dhe çfarë është arti bashkohor sot. Botanika, mund të vijë një tjetër titull kësaj tabloje. Shpëtimi e ka shumë të gjatë procesin e vëzhgimit, unë e njoh, kam qenë kuratori i asaj ekspozite dhe nuk ka qenë e fundit, ai ka krijuar edhe një tjetër në Galerinë 70, është një galeri e cila e përfaqëson atë, edhe ndërkombëtarisht ka vepra të shitura në mënyrë ndërkombëtare me çmime të verifikueshme shumë kollaj nga të gjithë, shumë e lehtë për të parë dhe më duket domethënë një vepër shumë me qëndrueshmëri shumë të mirë brenda mënyrës se si ai krijon edhe për atë që ai përpiqet të kap. Shpëtimi është një piktor i dedikuar ka shija sa çka shikon, përkthen dritën në telarë dhe përkthen dritën në ngjyrë. Dhe edhe këtu kemi atë lloj bimësie të cilën ai vëzhgon nga balkoni i studios së tij. Duke vëzhguar të gjithë fenomenet e dritës, të stinëve, të kalimit, të orëve, të ditëve, të netve, të javëve, të muajve, ai fillon dhe merret me dritën dhe se si reflekton ajo tek vegetacioni. Por ndërkohë ka dhe një lloj ndërthurje e cila krijohet nëpërmjet këtyre degëve që harlisen, të cilat të lëna në një liri të tyre, krijon një lloj rriete, krijon një lloj garde, krijon një lloj pengese, edhe si mbrojtse, po edhe pak si kërcënuese. Nëse bota do të lihej si tek ai filmi me 12 Monkeys me Brad Pittin, të dikurshëm, vegetacioni do ta mbyjë botën brenda, domethënë, më duket se 2 dekadash. Nëse domethënë do të kujdesemi për të, bota ka aftësinë rigjeneruese. Dhe këtu kemi një aftësi rigjeneruese të edhe atyre problemeve të cilat hasen shumë me urbanizimin e shfrenuar të qytetit Tiranës, ku hapësirat e gjelbështa janë gjithmonë më të pakta. Mungojnë, e vërtet. Një oazë do keni në shtëpinë tuaj, në koleksionin tuaj, nëpërmjet kësaj vepre, po e shihoni në detaje, bëhet fjalë për veprën mes gjetheve të autorit Shpëtim Korçova. Të dhënat i keni në fund të ekranit tuaj. Jam e bindur që kjo do jetë një vepër shumë e pëlqyer nga ju, marr këtu parasysh edhe çmimin modest. Profesor Shpëtim Korçova në fakt na ofroi këtë vepër për program. Do të komentojmë sërish veprat e radhës në pjesën e dytë, Genti? Patjetër, patjetër, të dy bashkë. Po desha të them se kjo është një lloj pikture e cila në çdo lloj gjendje, në çdo lloj, siç tha dhe Albatrosi më përpara, sipas gjendjes që un kam, lexoj atë që dua. Kurse kjo është ajo lloj pikture që frymzon gjendje, ku ta mendosh botën pozitivisht, ta mendosh në mënyrë më organike. Patjetër, pozitivitet dhe vetëm pozitivitet. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak me të tjerë të ftuar, me të tjera vepra. Jemi në studio të dashur miq, drejt për së drejti në pjesën e dytë tashmë të programit ArtKant, ku tashmë kërkoj regjisë edhe një plan të madh, sepse kam kënaqësinë që të prezantoj të ftuarit e kësaj pjese të dytë. Plot dy artiste, fillojmë nga Heldi Pema dhe Bojken Lako. Sa bukur dukeni, shumë stil kjo studio ime sot. Ju falenderoj që jeni këtu. Në fakt, në një brez me Gentin, besoj jeni miqë apo jo, gjithë së bashku, kështu që më vjen mirë që kemi një ritakim këtu pas shumë kohësh në një studio arti. Në fakt, ajo që ka ju po shikoni në murin ton, janë dy tablo nga Heldi Pema, por ne do të kemi pak më vonë edhe një tablo nga Bojken Lako. Do ngrini që gjithë pikë pyetje, në fakt, Bokun, më së shumti, i njohim si një krijues, muzikant, autor i shumë programeve televizive dhe radiofonike, por nuk e kemi parë ndonjëherë si një artist pamor. Kështu që kemi kënaqësinë dhe ne ta zbulojmë për herë të parë, por duke marrë parasysh atë çka po ndodh sot në botën e artit në insertin e parë, pra bota e glamurit gjithmonë më tepër po afrohet me artin pamor. Kështu që ishte një kënaqësi e veçantë që të zbulonim dhe këtë pjesë të artistit Bojken Lako. Heldi. Si që më ftuat këtu. Ju falenderoj shumë.
Thjesht ti prezantojmë punët e tua. Ti prezantojmë. Ti prezantojmë një herë dhe pastaj mund të flasësh. Atëherë, nga Helti Pema kemi dy tablo, mbreti dhe mbretëresha, një diptik e ka quajtur ai në fakt këto dy tablo, Media Mix e mbi karton të vitit 2022 janë të dyja që ne i propozojmë të dyja këto me çmimin fillestar 1400 euro. Ju po i shikoni tani në ekran, artisti thotë që puna ime eksploron një zonë të gjerë të hulumtimit artistik, të kanalizimit në rrjetet sociale, ekonomike, politike të lidhura këto me kompleksitetet e ndryshme të shoqërisë moderne. Artisti kërkon dhe kërkimi i tij eksploron pra këto ngjarje, këto ndodhi, këto fenomene të ndryshme, pushteti, ilegaliteti, bota e krimit, duke reflektuar njëkohësisht edhe në kulturën bashkohore. Duket sikur Helti më tepër ke rolin e reflektuesit, në fakt për ato që ndodh në shoqëri. Po un kam një pyetje më thjeshtë se kaq. Kush është metafora në këto dy tablo që na ke sjell? Metafora është fakti që ne i përmbysim simbolet, vizualet ose simbolet, në sensin që gjithçka merr me një traj tjetër në formën kur gjithçka mund të realizohet si një lloj objektiv. Cila ka qenë gjendja jote kur i ke realizuar këto tablo? Të kujtohet ajo periudhë jetës tënde? Nuk është se më kujtohet jeta, po thjesht unë dua të përkthej atë çka ndodh me letrat e Bixhozit. Interesante. Dhe me një lloj akti ku ti i përkthen figurat një mbas një. Si shikon Genti tablon e Heldit? Heldi është, me Heldi njifem prej shumë kohës, edhe natyrisht është një artist i qëndrushëm prej 3 dekadash në skenë artit. Shqiptar, kemi qenë të dy bashkë në Bienalen e Venecias, ku është një artist me krimtari të gjatë, edhe ka marrë pjesë në evente shumë të rëndësishme të artit shqiptar, ka qenë edhe në Onufër, më duket se e ke fitu dhe Onufër një herë Heldi, në 2006 më duket, e cila u bëshkas pastaj për të kaluar drejt Bienales Venecias. Heldi ka qenë gjithmonë i interesuar në shkatrimin e status quo-s, në shkatrimin e establishmentit dhe gjendjes në cilën gjendemi të dhënë në mënyrë sistematike, idiomatike, që do thotë, na jepet klisheja, tresim klishen, kalim të klisheja tjetër. Heldit nuk i intereson kjo. Heldit i intereson një lloj rroveshate e gjithë këtij sistemi dhe këtij realitetit përditshëm. Dhe prandaj ndërfut sa botën grafike dhe sa element piktorik si një sy Picasso-je, domethënë Heldi merr shumë borxh nga gjithë bota dhe tradita piktorike dhe bota artistike për të ndërthurur, siç e kemi me këto elemente të glicit, të blingut, për t'i folur një bote media mikse, për t'i folur një bote kontemporane e cila ka obsesionet e veta. Dhe natyrisht këtu, kjo e artë këtu, kjo copë këtu, këto gjevahire, që nuk e di se sa i ka, po ja i ka, edhe kamera i ka, pjo zakoni shumë mirë, janë ato obsesionet e kësaj shoqëri e cila rend drejt luksit shfrenuar, rend drejt vlerave të cilat janë pashëndrushme, të cilat Heldi përpiqet t'i kthej, t'i marë, t'i rimarë dhe t'i rikthej. Heldi, nga ana tjetër kam lexuar që preferon dhe fotografinë, apo jo? Jo, sigurisht. Lëvron pra edhe në zhanër. Jo, unë fotografinë e kam primare dhe hulumtoj me të gjithkohës. Edhe, po, nuk është e shprehur këtu, po këtu është një pjesë e saj. Fotografia ka një magji, do të thonë të veten që të cilën është bota për njëherë e përkthejmë dhe në po, të dyja në artin pa morë, pra vizuale, si media mikse, si tabloja në kanavat, si fotografia. Bojken, si shikon ti këto dy tablo në fakt Heldit? Atë parë kam shumë kënaqësi që jam këtu me Heldin dhe shokërimi vjetër, ka një vepër arti edhe këtu në Crown Tip. Po, Heldi ja ka bërë tatu në bohu. Interesante. Shumë simbol jetën time në gjithë të vitë. Më vjen shumë mirë, unë kam parë dhe punë të tjera, më pëlqen shumë edhe në basë shpjegimit, dhe më pëlqen shumë edhe teknika, edhe forma dhe ajo që më transmiton, edhe mendimi se si, se ku ka shkuar me këto vepra, që ka dashtë të thotë. Më pëlqen shumë edhe janë dhe të veçanta, edhe në mënyrën e punimit,
edhe në efektin vizual që t'i japin edhe brenda mendimit që kanë. Patjetër. Janë shumë moderne, vërtet. Patjetër. Vet fakti që Heldi është, si thua, si artist në gjithë sensin më të mirë të fjalës, artist në jetën e vet, artist në duket. Gjanave të ndryshme nëpërmjet gjinive të ndryshme, por edhe fakti që si thua, ajo është e drejtë që ai tha, që nuk më pëlqen stagnacioni, ka marr të dy ato figura që falëm çik parë, që mbretërit e mbretreshat ishin fokusi i qendrës dhe ai i ka marr dhe i ka rikthyer këtu. Do më thënë ka guximin të synoj drejt majave për shkatrimin e ikonave, më kupton, më stabil dhe më të qëndrushme në ideologjinë e gjithë secilit. Qofshin këto artistike, qofshin këto politike, totemike, religjose. Një artist anti-establishment, ashtu sikur sa duket. Të dy. Po në fakt arti kështu duhet të jetë. Të dy bash. Nuk ka sisteme arti, duhet të jetë patjetër kundërrymës. Mirë, Genti, të ftoj që të marrim edhe të ekspozojmë në fakt në murin e studios sonë edhe veprën tjetër, një vepër shumë interesante dhe shumë të ndjerë nga Bojken Lako. Të dashur miq, kemi një kënaqësi që të sillim nga Bojkeni portretin e babaj të ti, Bujar Lakos, Bujos, ashtu si kur se thret, më së shumë t'i Bojkeni. Media Mikse në karton, është kjo vepër, ju po e shikoni tani në ekranin tuaj, shumë interesaj hershme, duhet thënë e vitit 1993. Kanë kaluar mjaftu e shumë ko, besu edhe nga vetë Bojkeni atyre viteve. 21 dhe 56 cm i jam për masat, është edhe kjo një Media Mikse në karton, e thash, që ne propozojmë me qmimin fillestar 1500 euro. Eja dhe ti, Heldi, mos na ulargo. Betëm bo një rëveshatën, leta bëjmë atë përmbysin. E afrojmë pak më. Loti Bojken pak. Pak më pranë. Bojkenin, për gjithmonë Bujo, gjithmonë i lexoj shumë të ndjera statuset e tua ku nuk haron që asnjë ditëlindje të kaloj e Bujar Lakos, artistit ton të madh, zonja dhe zotrin, një kënaqësi dhe privilegj i veçantë që ne sjellim edhe Bujar Lakon kështu prezent të jetësuar nëpërmjet kësaj tabloje nga Ibiri, një simbolik shumë e veçantë. Atëherë Boku, ka qenë viti 1993. E kujton këtë moment? E kujtoj se në fakt unë nuk jam piktor, në kjo është një... Modest, si gjithmonë. Në bëj diçka kështu si kapërcimi i deshit isha këtu, dhe më të folë me Gjodasin edhe Bashkë, dhe unë kam qefi, kam qenë gjithmonë nga të muaj nga piktura dhe kam shumë një lloj historie që e quajtë veçantë dhe më shoqëron gjithë kohës, më duket sigur e kam prezente. Edhe kjo punë që është naive, si më thënë, është e vitit 93, më thënë ka... E cilt do të quaja më shumë? 10, është një periudhë nga 89-a, 90-a, dhe e 92-93, që unë kam pikturuar, në që se mund të themë këshu shumë në dhomën time, me kërësisht me këto loj bojrash, me guash, me bojra uj, po dhe vaj, dhe ridiku, sepse ishte si një, ishte një moment që pata një shtys nga një histori konkrete. Dhe më thënë, unë kur kam mirë në lice, nuk pati vënd në klasën e muzikës, ku ishim edhe tre piano dhe tre violoncella shtesë, dhe 6 vetë, sa jo klasu për shumë e madhe në të vitë të 89-ën, edhe mësimet e përgjithshme në liceun artistik, na futën në klasën e pikturës. Pikturë. Aksidentalisht në pikturë. Jo shumë aksidentalisht. Po, duket, që së shumë aksidentalisht. Nuk e thash në konceptin e asaj që do di vetë momentit, por sigurisht jo. Në rritë në familje, Bujo ka qenë shumë, ka pas shumë qef pikturën, edhe me miqtë vetë piktore, dhe kam, si çdo fëmijë, se mbase ka shumë fëmijë që kanë, si më thënë, mundësi, kanë i talent për pikturë, po pastaj kjo pjesa e liceut, si kur më shtyu më tepër, dhe duke qenë gjithmonë në ambjente me piktorë, dhe duke e pasur edhe si dhunti, ishte një moment që punoja shumë në këtë formë, pastaj isha duke u zhvilluar pak, edhe duke kaluar dhe fazën naivitetit, si më thënë, po e ndjej gjithmonë që herë pasere mund të rikthejmë, dhe kam shumë dëshirë. Kam një mik timin piktor të njohur, Joni Krajën, që e një lloj frymëzimi për mua dhe në fushën e artit në përgjithësi, muzikës. Po ashtu miku Joni Përbashkët, edhe që
më thotë që hajde se kam qef të punojmë bashkë, sepse më di pak të nga sa talent ose dhënë ti mund të kemë që mund të zhvillojmë, mm-hmm. dhe me ndihmën e ti për të bërë diçka për bashkën, basë në ekzibicion. Mund të bëni dhe një tablo të për bashkët, bën bashkë autorësi, pse jo. I ke ruajtur, Bojken, këto? Jo, nuk i kam ruajtur, sepse mendoj që duhet të heqë. Disa që janë në shpi, janë këshun mm-hmm. në murë të bërë që atëhere, nuk kanë se si humbin ose 2-3 gjëra që i ka mamaja ime kështu qef që mos i lëviz nga shtëpia. Po për këtë portret bujës kisha qef që ta ndaj, se unë kam një dëshirë që ti ndaj gjërat e krimtarin tënd. Meqenëse është një personazh shumë i dashur dhe mungon jo vetëm mua, por edhe njerëzve kur takojnë në rrugë. Është vërtet. Që të ndaj me të tjerë. Bojken, ka pozuar bujo për ty këtu në këtë moment, apo ti e ke pasur imazhin e ti, se ke kapur shumë mirë karakterin? Kam punuar më shumë me... Do më thë më shumë qef kam që të bëj portrete, pa mërësi se jo në këtë stil që jam munduar të jetin qikë më realiste, në base më të abstraguara, po kam tentuar 2-3 herë, si më thëmë, 2-3 herë që të punoj dhe kam kompletuar, do më thëmë, basi kam bërë një vizatim, pase kam punuar me ngjyra si për. Interesante. Jo një pozë, si më thëmë, që ajo të ambaroj, po disa tentativa. Jo, duhet të pise pak për momentin, pra që... Po besoj se këto do t'jenë shtresëzime memorjesh, shtresëzime mm-hmm. kujtime. Besoj se mund t'jesh nishu nga një moment i caktuar, se pastaj e ka pasur në mënyrë të vazhdueshme, dhe pastaj fillon shtrohet ajo, shtohet një tjetër, se nuk është një pikturë e mbaruar me një ulje, me një modelim, apo jo? Nuk është ashtu. E ke lënë, e ke marrë. Kam bërë me gjithë ato piktura që kam pasur në ato vite që kryesisht i kam falur. Dhe kush shef e dio që kur kanë qenë po i keni po, keni pasi punën. E dëgjua ti ka falur, keni mundësi në rrallë ta merrni këtë vepër, se nuk kam më vepra të bëj, keni kam shumë pak, thotë ato që i kam në shtëpi sepse është shumë i lidhur, pra do ti jo, ketë. Jo, nuk është se jam munësh mamaj. Mami, i kujtojnë periudha të ndryshme të jetës. Po basi ka ardhur një moment që të nisë një periudhë tjetër. Po, patjetër. Si ishte të jetoje me bujën, ti ishe djali i tij, se shqiptarët adhurojnë figurën e tij. Po kam përshtypjen që është një nga personazhet më të thjeshtë, në kuptimin e njerëzit që e njohin, që kanë njohur, që kanë punuar, nuk është një besoj që duket që nuk është thjesht një krijim i medias dhe nuk është një iluzion. Një artist i madh, po një njerëz i thjeshtë. Dhe unë kam pas fatin për shumë vendime të prindërve se mase dikush nuk... Do më dhe në që kam djekur, jo muzik, jo arti, kanë shumë vazhdimësie e kulturës dhe asaj që janë munduar të në transmitojnë prindrit. Po, të rritesh në një familje të tillë, patjetër është privilegje e zakon. Dhe Bojken e reflekton, më lejo ta them që reflekton në çdo që liston. Jo, nuk të se ti je natyrë shumë modeste. Atë gjente si e shikon ti këtë portret? Përveç miqësisë, tash mund të flasim edhe çik artistikisht. Po. Bota e artit i njeh shumë marrëdhënie të si thosh figurative të pikturimit të subjekteve me cilët jeton përditë. Dhe sidomos nga prindrit, fëmijët e tyre janë të pikturuar në një masë shumë të madhe. Po është e rrallë që fëmijët të pikturojnë prindrit, duke mos qenë dhe vetë piktorë dhe ta marrin këtë lloj guximi. Kështu që në këtë sens kjo e bën këtë lloj vepre unike, për shkak se është dhe portreti i një piktori, domethënë të pa konfirmuar si piktor, po portreti i një aktori shumë të madh dhe të rëndësishëm skenës tonë shqiptare, i pikturuar nga i biri i cili është muzikan dhe artist në të njëjtën kohë. Të gjithë elementët që e bëjnë këtë vepër shumë të veçantë, s'ka ku shkon më shumë se sa kaq. Edhe në vetë ndërtimin e mënyrës se si ai e ka konceptuar dhe kapur bujarin, për shembull nuk i ka treguar si thosh atë verisimilitudën, edhe syrin që i ka shkuar një herë dora, ka përpjekur është përpjekur të futet në një lloj bote të tij personale, po edhe të kujtimeve të tij në lidhje me bujarin. Më lejo të them që më kujton pak në stil atë ekspresivitetin e Munkut, e Eduard Munkut. Në qofë se do të shofim, do me thënë, atë loj të transfigurimi të figurës njërzore, në qofë se ka Britman, po ka ato lëvizjet të nga, ato ujrat e qëndësishme të gjëndjeve të trazuara emocionale, po bujari nuk duhet rrethuar nga flakë, dhe duhet rrethuar nga ajo e harta e mrekullushme e parajsës nga qetësia, po besoj se aty ka qenë pak dhe me nerva, apo jo? Jo, më jo, unë nga
si më thonë ajo, dëshira. Është portreti që ka kapur shumë gjendjen edhe të autorit edhe të artistit. Heldi, si shikon bujën e Boykenit? E shoh në mënyrë eksplicite, është. Po i them, nuk kam fjalë. Por është vështrimi, ka kapur atë vështrim të cilin e ka, domethënë të fokusuar vetëm një aktor. Ky ka kapur atë vështrim që ai ta ngul direkte. Nëse sa herë shikon këtë pikturë, të bjen direkte në sy vështrimi i tij ngult. Po. E ka më të gjallë se sa vet. Kënaqësi me vërtetë e jashtëzakonshme Boykën që të prezantuam edhe në këtë lloj mënyre. Diti që un kam sjell edhe një pikturë tjetër nga një tjetër aktor shqiptar. Nuk më kujtohet mirë emri, po pra këto kapërcimet, si të thuash, pra ti artisti duhet të eksploroj njerëzit e botës, domethënë celebrity hyjet gjithmonë më tepër, nuk ka më ndarje, nuk ka më vetëm profesione, po ka krijimtari dhe ti je kriju. Kjo është pjesë e jotja dhe shumë intime duhet të thënë. Faleminderit shumë. Unë se mbase është kohë e shkurtër dhe bukosesh edhe nga emocionet. Domethënë kam kur jam futur në Akademi të Artëve në 93-shin më për një degë tjetër, për regji, domethënë që atëherë kam vlerësuar në cilësinë e artit shqiptar, kam vlerësuar shumë dhe kam pasur një shpresë gjithmonë shumë të madhe që nivelin artistik piktorët dhe artistët vizual e ruajnë më tepër se artistët e tjerë. Dhe unë nuk jam piktor, por vlerësoj tentativat, mendoj që arti i pikturës, kjo art është më afër çdo njeriu, është për mendimin tim është më i bukur dhe njoh shumë artistë, nuk duhet t'i them emrat, nuk duhet të përmend edhe emrat njerëzve që më kanë inspiruar, se më kanë thënë që vazhdo punën. Ka shumë artistë, regjizorë që edhe unë i njoh që punojnë, që pikturojnë, dhe nuk është se kjo është një punë që ka nivel më të lartë se sa që kam parë unë të artistëve tjerë që punojnë. Do t'i ekspozojmë base dhe ato. Por në base, ju falenderoj që kjo është një moment, një piknisje, në base edhe për mua që këtë talent që e kam, base ta zhvillojnë. Do të ftojmë prapë Boyken, kjo është e sigur. Falenderoj shumë, ju falenderoj, po, ju falenderoj, ishte kënaqësi veçantë që ju kisha, falenderoj dhe Gentin, do të shkojmë së bashku tek etydi traditë dashur miq kësaj here, ne do të ndalemi tek Muzeu i fotografive selfie, i sapo çelur në Tiranë, të shojmë se çfarë bëhet aty. Rikthehemi pas pak. Thank you.
Jemi rikthyer të dashur miq, e pat, tashmë Tirana ka muzeun e parë të fotografive selfie, Selfie Museum, një eksperiencë e filluar jo shumë herët edhe në botë dhe që sigurisht tashmë është kthyer në një kryefjalë me dhomza të dizajneve nga më të ndryshmet ku secili sipas karakterit të vet mund të gjejë këndin e duhur për të bërë një fotografi ose disa fotografi për të zbukuruar feedin e Instagramit apo gjithçka në rrjetet sociale që ju keni. Pranmeje është Eraldo Rexha, themelues në fakt, ideator edhe drejtori i muzeut të selfit. Më duhet të them që më ke bërë pak xheloze me këtë iniciativë. Unë ta kisha ditur që do të bëja xheloze dhe do të bëja ta bënim bashkë. Nuk ka qenë, s'ka qenë as pak qëllim, po ka qenë një ide që prej shumë kohësh e bluaja edhe mendoja nga këto udhëtimet, koleksionet që ne marrim me vete, se çdo udhëtim është një eksperiencë që ti mëson diçka ose merr diçka, edhe një nga gjërat që më ka bërë më shumë përshtypje gjatë këtyre rrugtimeve të fundit ka qenë pikërisht Selfie Museum. Ishte një eksperiencë që doja shumë ta sillja në Tiranë, edhe me mbështetjen e Ministrisë së Sipërmarrjes, zonjës Dona Bilali edhe gjithë ekipit që vlerësoi startupet, ne mundëm ta nisim si startup Selfie Museum. Pastaj sigurisht rrugës na janë bashkuar shumë bashkëpunëtor, po ka qenë një rrugtim relativisht i vështirë, se 2 vite përpjekje për të gjendur se ku do të bëhet, si do të shkojë gjëja, si do të jenë bashkëpunëtorët më të ngushtë, artistët që do bashkëpunojmë. Gjithsesi tani jam i lumtur që të paktën kemi finalizuar fazën e parë të projektit. Është edhe një fazë e dytë që do të sjellë më vonë 8 dhoma të tjera, pastaj edhe hapësira të tjera argëtuese rreth e qark që të marri, le të themi, formën e plot i gjithë Selfie Museum. Sa dhomza janë aktualisht? Aktualisht janë 20 dhoma, 20 hapësira, po. Po. Dhe si ke përzgjedhur dizajnet për ato? Dizajnet i kam përzgjedhur duke u konsultuar edhe me themeluesit e muzeumeve të këtij lloji në përbot, duke qenë se nga vizitat kam vendosur kontakte edhe me disa prej njerëzve që drejtojnë apo kanë krijuar muze të ngjashëm si Selfie Museum në Tiranë, munda që të marrë, le të themi, eksperiencën e tyre dhe të cilë më të mirë në Tiranë, cilat kanë qenë dhomat që kanë pasur më shumë sukses. Natyrisht duhet dhe një përzjedhe që t'i përshtatet, le të themi, gjithë grup moshave, por gjithashtu edhe temës që ne kemi zgjedhur për këtë muaj që është dashuria, duke qenë se jemi në muajin e Shën Valentinit, muzeumi do të jetë gjithkohon në transformim, pra gjithkohon do të ketë ndryshime, nuk është se këto që pam tani do të shikojmë edhe gjatë muajve të tjerë të vitit. Çdo le të transformohet, po, çdo 30 ditë ose 40 ditë ne do të kemi ndryshime të disa prej hapësirave, derisa në krye të 6 muajve i gjithë muzeumi të jetë i bërë nga e para. Pra, le të themi 2 herë në vit dhoma do rikonceptohen, po ndërkohë përgjatë çdo muaj do të ketë dhoma të reja. Domethënë do të jetë një eksperiencë besoj shumë e bukur për gjithë ata që kanë qejf që Instagramin e tyre ta kenë plot në ngjyra, plot me energji të mirë, edhe mendoj që Selfie Museum do t'ia sjellë këtë mundësi. Absolutisht. Po, cilat janë këndet që ti do të zgjidhje për të bërë 5 fotografi? Unë fotografin do ta zgjidha se s'bën ta bëja tek dhoma e pasqyrave. Më pëlqen shumë ti. Edhe unë kam bërë aty, pas kemi një shije, po. Po, ajo është një nga dhomat që më pëlqen më shumë, po më pëlqen shumë dhoma përmbys, më pëlqen gjithashtu shumë. Shtrati përmbys, po. Më pëlqen ajo qelia prej ari. Qelia prej ari gjithashtu shumë. Pastaj me para. Pastaj me para nuk është domosdoshmërisht e preferuara ime, po ka të tjera që i pëlqej. Po nusja të dhëndri, këtu kemi një nusë të dhëndër të dhëndër janë të preferuarit për ata që duan martohen, ose që janë martuar dhe s'kam bërë dasë. Edhe kjo është kondibukur. Dhoma e telefonave më përqenë shumë gjithashtu. E pa shumë të preferuar. Më përqenë dhoma që, kjo dhoma, All We Have Is Now, më përqenë shumë jeshile si ngjyre, dhe kjo ka qenë një nga dhomat që ka qëlluar më shumë në shenjë sa i takon ngjyrave që janë përdorë. Sa romantike. Pastaj kopertina e revistës Hu nuk duhet lënë pa.
E kam shumë për zemër si, si projekte dhe si... Shumë bukur, pra më thej që kanë qënë vizitat e tua në për muzetë ndryshme të botës. Ku e ke marrë impaktin e parë, le themi? Las Vegas. Shkuar, në Las, Las Vegas, Vegas ka qënë i pari që kanë vizituar, edhe pas Las Vegas, pas taj kanë ardhë shumë zëhumet në gjashëm në Amerikë, ka qënë i Miami, ka qënë i New Yorku, dhe më thënë kanë qënë disa që më kanë frimzuar, pas taj zbrita më poshtë në Europë, edhe Amsterdam është pa diskutim ajo që më pëlqen më shumë edhe të tronditit, e cila më, le themi, më ka frimzuar më shumë për të bërë këtë gjën. Perfekt. E kemi në qendër të Tiranës, kushdo mund ta vizitoj Selfie Museum apo jo? Po, tek GDC-ja mbrapa piramidës, lehtësisht i aksesueshëm. Në katin e dytë është një hapësirë relativisht shumë e madhe, më shumë se 300 metra katror, ku ti mund të gjesh veten në secilin prej këndeve që ne kemi krijuar. E dëgjuat, besoj të dashur miq, falenderoj shumë Raldo, duroj suksese për këtë supermarket shumë shumë të bukur. Faleminderit dhe ju të dashur miq, si gjithmonë takimin e radhës do ta kemi të shtunën e ardhshme. Ju kujtoj të ritransmetimin të dielën në orën 23. Ju uroj patjetër t'ja kaloni sa më bukur këtë fundjavë. Mirupafshim.